Natyrën e spektaklit tuaj, jemi këtu me Odeon. Në Odeon kanë folur gjithmonë në radhën e parë, në sheshin e fjalës së mirë e këngës së bukur, që në Pellazgjinë dhe Ilirinë e vjetër, ata që kanë ditur, që kanë pas çfarë për të thënë e për të dhënë. Sonte vjen një e tillë në kuadër të akoma të fushatës për zgjedhje, e, e cila në realitet brenda krejt mundësive të saj ka dhënë e ka thënë shumë çka, por vazhdon ta bëjë këtë edhe në vazhdimësi. Ajo është profesoreshë, është ekonomiste, është një grua e, e, e zonja, mos ta lavdoj shumë se pastaj keni me thonë për çfarë, le të mbetet befasia për ju, për ne, për të gjithë profesor doktor Fiknete Bejta. E Fiknete, mirë se erdhe. Mirë se gjeta, faleminderit për ftesën. E kryeqyteti që s'ndalet. A, a bukur është qështu, Manhattani gumzhin, është dinamik, e thojnë kryeqyteti që jeton 24 orë. Mirë, kryeqyteti që s'ndalet. A ky është slogani juaj këtë vit, e? Po mendojmë, po që dominon. Po mendojmë që kryeqyteti s'ndalet sepse një qytet që nuk nuk ndalet së jetuari, ai do të zhvillohet edhe prej sot deri nesër mund të ndryshojë hap pas hapi. E Prishtina përtej do të thotë që përtej atyre premtimeve, ky plani është që kemi e kemi tejkalu premtimin e vitit 2021. A është kjo fletushka juaj? Fletushka me punët e bëra dhe ato që presin të bëhen në vitin e A me punët e bëra dhe ato që presin? vitet e ardhshme. E paski bo shumë bukur, absolutisht, unë besoj që qytetarët veç e kanë, tash veç jemi ka funi, e kanë në dorë. Po, shumica e qytetarëve të Prishtinës veç e kanë marrë në dorë dhe e kanë trajtu. Edhe i kanë pasë, zakonisht kur bisedojmë, ça keni bo? Me po me të lanë me folë, ki sa dush. Fillojnë me të sulmu menjëherë, se ju s'e keni bo qëto, qëto, qëto. Po do t'i bëjmë në të ardhmen, a? Në këtë fletushkë janë mbi 1000 projekte që janë zhvillu dhe janë implementu në Prishtinë, edhe shumë të tillë që janë në proces. Do me thonë... Veç në këto 4 vjet, apo? Në mandatin e Zotit Rama, kryetarit Përparim Rama. Mbi 1000 projekte? Mbi 1000 projekte që janë zhvillu në tërë komunën e Prishtinës. Infrastrukturë, arsim, shëndetësi, bujqësi, në tëna sferat e qytetit. I ke thanë një gja shumë të madhe shikuesit tonë, 1000 projekte, edhe qytetarit Kosovës, 1000 projekte. 1000 projekte. Uh, ju jeni profesoreshë dhe mu vjen shumë mirë dhe kam dëshirë ta potencoj këtë. Jeni profesor, doktor në lëminë tuaj, jeni ekonomiste, po edhe një grua që garon politikë. E tash, cila prej këtyre tri fytyrave është më e forta tek Fiknete Bejta? Unë mendoj... Te Netja të njohin më shumë, a? Po. unë mendoj që trijat e plotësojnë njëra tjetrën dhe asnjëri profesion i imi tash kushtimisht po them nuk mundet pa njëri tjetrin. Profesoreshë mi, ndihna mirë sepse kam mësuar të dëgjoj dhe të respektoj mendimin ndryshe, por edhe të jap kontributin nëse ka argumente për të ndryshuar, ndërsa si politikane mendoj të jem racionale në vendimet që marr, ndërsa si ekonomiste jam vendi, marr vendime të drejta për të, për të mirën e përbashkët. Me bazë shkencore se çka po, ke po, vetë Dhe do të thonë që e komplimentojnë, e plotësojnë njëra tjetrën dhe po besoj që më japin fuqi edhe në, si grua në politikë, po edhe si politikane në vendimmarrje. Nete, je dëshmu në këtë lëmi, sidomos në ansamblenë, nga zërat më të dëgjuar kështu, jo nga dëshira ime, të kam dëgjuar kështu në... Po, dy mandate keni qenë, apo? Mm, po, kjo është kandidatura për mandatin e tretë. Tash, ambicia, përgjegjësia apo edhe pak inati që disa gjëra s'po, s'po bëhen si duhen, të ka shty të garosh edhe këtë herë? Jo, unë mendoj se nuk është asesi nuk është inati, po është përgjegjësia, sepse shpeshherë ne e, mundemi lirshëm të kritikojmë për një punë të pabërë në qytet, mirëpo nuk jemi në gjendje me kontribu në mënyrë aktive për ta ndryshuar atë punë ose, ose për ta realizuar një veprim të vogël që mund ta ndryshojë atë gjendje. Ndërsa unë kom, kom pa që është më e drejtë dhe më e rrugës që të jem aktivisht dhe të veproj, të marr, ndërmarr masa për të ndryshuar atë realitet ose një gjendje që më pengon, një proces për ta ndryshuar gjendjen realitet për të mirën e përbashkët ose për komunitetin ku jetoj. Dhe kjo mendoj që është një përgjegjësi që në formë ma të ndryshme, dikush si qytetar aktiv, dikush si asambleiste, dikush si vendimmarrës në forma tjera mund të kontribuojmë me duke bashkëpunuar për të mirën e qytetit. Po të kishte një slogan që e përkufizon, që e përmbledh Fiknete Bejtën, Netën, si njeri dhe politikane, cili do të ishte ai? Mendoj edhe kështu më gjykojnë që flas pak po punoj shumë. Dhe mendoj që puna nuk ka shumë nevojë të të flitet për të, por rezultatet tregojnë me kohë dhe jepin ato mendimet edhe argum, e, feedbackun e duhur në jetën politike dhe në jetën e përditshme. Si është kështu të jesh politikane në Kosovë, në të njëjtën kohë je profesoreshë, je aktiviste, a ja vlen barra që ranë? Mendoj që është sfidë, mirëpo tashti kush ka vullnetin të, të merret me të dyja, edhe si profesoreshë, edhe si, si familjare, edhe si e, politikane, mendoj që secila për secilën mund të jetë e ndërlidhur dhe prandaj ja vlen, sepse nëse kemi një qytet ose një shoqëri më ndryshe, qoftë duke të kontribuar një copëz në vendimmarrjen e këtij qyteti, atëherë besoj që është një një faturë e paguar mirë. Edhe ja ke dalë. Po, po, besoj që deri diku. Nëse do të kishit mundësinë ta ndryshoni një gjë të vetme, a, në Prishtinë, brenda 5 muajve, cila do të ishte ajo? Po mendoj që infrastruktura në periferi është e domosdoshme të ndryshojë sepse janë për të mirën e qëndrueshme për një qytet të jetueshëm në të, në të gjithë hapësirën e komunës Prishtinës, mirëpo çka më bën përshtypje një ndryshim radikal edhe që do të ndikonte edhe në karrierën e grave është që do të ndërtoja më shumë çerdhe në mënyrë që të kemi gjithëpërfshirje tek moshat 0 deri në 6 vjet, sepse po mendoj që gratë po pengohen të zhvillohen karrierë dhe të jenë pa, të pavarura në këtë kohë sepse po duhet të jenë të angazhuara po për në shtëpi. fëmijët e tyre, e mungesa e çerdheve ka penalizuar familjet edhe në kushtet e tyre sepse ju e dini që kostoja e çerdheve private po është e papërballueshme, edhe pse zoti Rama e ka implementuar një zotim të tij për subvencionime e çerdheve me 70% në çerdheve private, mirëpo kjo nuk mjafton. Jemi në në jemi në zotime të ardhshme që ta përfshijmë sa më shumë qytetin me çerdhe të reja, mirëpo këtë nëse ish, do të ishte në domenin tim do të varej prej meje, do ta ndryshoja për 6 muaj të ardhshme që të kemi çerdhe në të gjithë qytetin e Prishtinës, në qoftë në zonat periferike dhe në qoftë ato qendrore. Se na uh, gojën plot e kemi për barazi e për kështu, po kur duhet me i shiku fëmin, Men, mentaliteti që Gruaja. ka kohë që duhet merr kohë për ta ndryshuar, gjithmonë sakrifikohet. Edhe ligjin e kem diskriminues në këtë aspekt sepse ligji i lehonisë në Kosovë nuk e parasheh që edhe baballarët të kenë atë pushimin e lehonisë sikurse që e kanë në perëndim. Prishtina shpesh shihet si qytet se është i goditur shumë, i lodhur nga politika. Si do ta bindje një të ri, se jeni dhe profesoreshë, keni punë me të ri, me student, që nuk voton fare, të besojë tek ju? Është e vështirë të bindet sot një i ri sepse është edhe kërkues në argumentim, mirëpo unë do t'i thoja mos votoni profilin tim si politikane, po bindjen dhe idetë që i kam, idenë që përfaqësoj. Tek kjo m'u kap, jo tek logot e partive ose numrat, po tek bindjet dhe idetë që i përfaqësoj dhe që i kam përfaqësuar në tetë vitet e kaluara. Edhe atë që përfaqësoj ti si vetvetja, e bukur. Ë shumë flasim, flasim për smart city, ë, qytetin e mençur. Por qytetarët duan simplicity, ë, në ku me trotuare, me drita, me ujë, si e sheh ti këtë kontrast? Unë mendoj që janë të ndërlidhura, Edhe ndriçimi edhe kanalizimi dhe energjia elektrike nuk mund të bëjnë pa Smart City. Ju e dini që në këtë mandat jemi tu e jemi duke implementuar projektin e Smart City-t në një masë të madhe. Kemi digjitalizim të shkollave, kemi kurrikulë digjitale, tabela të mençura, pastaj disa informata që jipen nëpër qytet për informata të domosdoshme për qytetarët, mirëpo është një fazë që është implementuar afërsisht deri në 30%, e 70% që është shumë i rëndësishëm dhe që ka m'u dukt më shumë edhe ka me ndiku në jetën e qytetarëve është në mandatin e 4 vjeçar. Në këtë Smart City mendoj që ka të bëjë edhe me shembull itinerari i lëvizjeve të trafikut urban. Qytetarët e kanë shumë të lehtë edhe kur presin autobusin sepse përmes teknologjisë informative mund të dinë saktë edhe sa vjen edhe stacionet edhe lëvizjet. Domethonë ka shumë prej tyre që janë domosdoshme, mirëpo ne kemi edhe urgjencë këtë ndërtimin e infrastrukturës nëpër qytet. Si edhe në fshatra, normal, si jo vetëm në qytet. Se asnjëherë kur kemi fjalën për qytet nuk e përjashtojmë edhe pjesën rurale të, të Prishtinës. A është ba hit kjo numër, numri i fshatrave dhe emrat e fshatrave se sa, se sa i dim qoftë edhe pretendentët për kryetar dhe uh, si e përjeton faktin që shumë politikanë dalin para zgjedhjeve, uh, por pas zgjedhjeve zhduken nga qyteti dhe Po du me të ngacmu, çka ju garanton që s'do të jeni ju ajo? Jo, uh, ju garantoj që në bazë të asaj të rezultatit që unë kam qenë e pranishme në terren, e, kam qenë komunikative me qytetarët dhe direkt e lidhur me e ndërlidhur me përmes qasjeve me ta, e, besoj që edhe në 4 vitet e ardhshme nuk do të ndryshoj, sepse kjo shprehja e 8 vjetëve nuk besoj që do të ndryshoj dhe nuk do të pësoj ndryshime në 4 vitet e ardhshme, por mendoj të përmirësohem edhe më shumë, sepse konkurrencën e kam me vetveten, edhe nuk jam e suksesshme nëse nesër nuk jam më e mirë se dje. Sa i përket fshatrave, 42 fshatrat e Prishtinës janë shumë të rëndësishme për kompleksin që e përbëjnë Prishtinën. Unë po mendoj që Prishtina ka shumë fshatra të mira, vetëm duhet të zhvillohen. Ju e dini që në këto 4 vitet kemi zhvillu përmes donacioneve ndërkombëtare një master plan për turizmin dhe mendojmë që fshatrat e Gollakut ta zhvillojmë këtë pjesë të turizmit. Vikendin e kaluar ishim në në fshatin Shashkoc, që është një fshat i, i mendoj që i shkëputur nga qyteti i Prishtinës, por me një traditë dhe me një reliev shumë të rëndësishëm për zhvillimin e turizmit. Mendoj që do të jetë i njëjtë sikur fshati Kukaj. Fshati Kukaj para një kohe ishte një fshat i harruar me një varfëri të madhe, por sot është fshati më turistik në Prishtinë dhe në po mendoj edhe në Kosovë, sepse atje kanë arritur disa inovatorë ta ndërtojnë një festival tradicional që bëhet për çdo vjet në muajin gusht. Profesor Fadil Hysaj që duhet po që duhet ta falenderojmë. Absolutisht. Dhe po mendojmë që secili fshat i Prishtinës mund ta ketë një specifikë për zhvillimin e turizmit, sepse Prishtina mendoj që përveç jetës së natës që e ka të mrekullueshme, mund të ndërtojë edhe pjesë tjera të turizmit, si skijimin, zbavitjen, kalorësimin që veç është zhvillu në pjesë të Prapashticës edhe një pjesë periferi anej, ka shumë të mira që mund t'i zhvillojmë, por me kohë edhe përmes implementimit të këtij master plani që e ka zhvillu kabineti i zotit Rama. Në këtë kalorësinë që përmende në Prapashticë, Kasollat e Zanave, po quhet po, restorani, a? Po, është një kompleks shumë i mirë që e ka begatu atë vend. E që duartrokasim, absolutisht. A je aktive në rrjetet sociale dhe tash a mendon se lajkat ta fitojnë votën apo qytetarët e dallojnë se kush flet para kamerave edhe kush çka punon? Jo, unë mendoj që puna e më së shumti e tregon rezultatin. Lajkat nuk e di, unë nuk jam shumë e dhënë pas rrjeteve sociale, edhe pse i përdori për të komunikuar dhe të pasur një qasje direkte me qytetarët. A ka ndonjë gjë të padrejtë që është thënë për ty e në politikë, e nëse është thënë, ë çka keni dashur të përgjigjeni për këtë, e, e, e po nuk e keni bën? E, e kam një, kur kam fillu me, kur i kam hy në po, jetës politike, kam një koment prej nënës sime, thojke që politikë janë dy anë të medaljes. Njëna anë disa 50% mund me mos me ju pëlqy sepse të shohin si rival në politikë e një pjesë tjetër të pëlqejnë. Mirëpo unë ja kom lënë kohës edhe çdo e thënë e padrejtë ose e pavërtetë ndaj meje me kohë del edhe në pah ajo e vërteta dhe kështu po besoj që me kohë zbulohet kush është edhe cili qëllim është i netës. Meqë përmende nanën, edhe babën mm, Mehmetin, po. Një doktor shumë i nderuar që ja ka dhënë krejt jetën këtij veni, që jeton në Zvicër, doktor Sali Sefa, e ka shkruar një shkrim shumë të bukur një ditë për prindërit tuaj dhe unë i dua t'i duartrokas dy prindërit tuaj edhe doktor Sali Sefën bashkë me. Faleminderit. Në 35 vjetorin e ordinancës që kemi pas, ordinancës ilegale të Qeverisë së Republikës së Kosovës në atë kohë, Doktor Sali Sefa kishte sjellur disa kujtime shumë emocionale për prindërit e mi, ju ka një bë më përgjegjëse, edhe pse të them drejtën, më përgjegjëse për faktin që që atyne prindve duhet m'ju shku gjurmave tyne atë asaj njerëzores, patriotikës, atë që ta kanë dhanë në jetë. Po, po, mundohem të jem në ato gjurmë, edhe pse janë të vështira, sepse Këpucët e tyre kanë qenë shumë më të mëdha, po besoj. Ah, sa bukur, këpucët e tyre kanë qenë shumë më të mëdha. Ah, a ju ka pengu ndonjëherë që je pak tepër akademike për politikën, a? A të duket kështu? Apo s'pajtohesh se pastaj ata kolegët atje kush e di ça ju pëlqen apo? Apo mendo që mendoni që pikërisht kjo është arma jote më e fortë? Unë mendoj që mm, kjo është arma, pikërisht arma ime më e fortë sepse çdo vendim që e marr e marr me dije, në bazë dijes, kulturës që më ka sjellë zhvillimi akademik dhe jam më racional në vendimmarrje, por edhe besoj që kam marrë vendime drejta deri më sot, duke u bazuar në profesionalizmin dhe akademizmin tim. Kush është Fiknete Bejta, Nete Bejta, kur mbyllet dera e zyrës? Me çfarë relaksohet? Çfarë e gëzon? Po jam një familjare e mirë, di të gatuaj, të lexoj, më pëlqen me qenë e përkushtuar ndaj familjes. Kam nipër, nipër e mbesa, motra, vëllezër dhe jam me ata gjatë kohës së lirë, sa të kam mundësi që mundem. Di të gatuaj, me çfarë shquhesh se po të zanë sherri me na bo ni flinë i di diku në Prapashticë. Flinë kisha kisha dashur me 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 gatu sikur këta pjesa e Deçanit sepse e kom pa që ata e kanë me ushqimin e plis, do me thonë e gatuin ma shpejt edhe më lehtë. Edhe po se kështu. E na gollokët kem pak ma vështirë. Po. Një nga një në Uh, si e mban energjitë gjatë një dite të mbushur me student, me ligjërata, me Fushata, me takime, a ki nej ritual të fshehta nej Po buzëqeshja e studentëve, arriturat që i kem, sidomos edhe kafja e mëngjesit më mbush shumë energji. Kjo është një jetë shumë që më intereson edhe po besoj që është pjesa më e mirë e jetës sime, që kjo pjesa me studentë, me buzëqeshjen e tyre, me të arriturat e tyre, kënaqem, çdo herë jam e lumtur për ta. Ti ke pas fatin e mirë se je ballafaqu në mësimdhënie me studentët. Në shkollë të mesme s'ke dhënë mësim, jo? Një pjesë, po 5 vjet në një gjimnaz ekonomik, në shkollë ekonomike Universum ka qenë kolegji privat. Aha, aha, Aty e kam fillu karrierën si mësimdhënëse dhe besoj që kam përfitu një njohuri shumë të madhe prej stafit të kolegjit Universum. Po nëse një fëmijë ju pyet se çka është politika, cila do të ishte, si do t'ia shpjegonit me fjalë të thjeshta? Unë e konsideroj edhe kjo do të ishte një shpjegim shumë i qartë për ta, që politika është veprimi për të mirën e përbashkët. Kjo besoj që është, të mendosh edhe të realizosh punë të mira për të përbashkëtën, për komunitetin. Ë politika është veprimi për të mirën e përbashkët. Shumë bukur e thënë në në të në të kaq. Në të një slogan, ka shumë përmbajtje. Slogan i bukur, po me përmbajtje. Se ndonjëherë sloganet i përdorim shpesh herë mm, me godit, me zgju vëmendjen, po. me kthy vëmendjen e kështu, po shumë bukur e thënë. Unë kam dëshirë që politikajt, politikën, partitë politike t'i quaj gjithmonë vlera kombëtare, absolutisht. Pavarësisht që shpesh herë bëhet diçka gjatë rrugëtimit edhe oponenca sikur goxha me pa pardon i i i, i zhlyn këto vlera për mua është se është vlera fillestare prej nga pastaj e qeverisim shtetin, vendin, jetën tonë, progresin e, e gjitha. Ë kam pas dëshirë të të ftoj me të suportu, sepse absolutisht e meriton si profesore, si doktore, si ekonomiste, si femër shumë e zonja, Edhe ke në fund edhe si vendase jemi se s'un e fshehim që jemi të Prapashticës bashkë. Kënaqësi me qenë të tillë. Prej fshatrit, prej fshatit më të bukur, e, ja kam thënë edhe Blerta Kadriut mm, se po. Fol për fshatin më të bukur, e kështu po për fund do të doja të të pyes edhe diçka. Që të mos të lodhi se ke shumë punë këtyre ditëve, po nëse të dielën me 12 tetor e fiton mandatin, kush do të jetë ai të cilin të parin do ta telefonoje? Po besoj që nipin tim, ai është votues për herë të parë tash, edhe e ka marrë kogja me stres këtë garën time, pe vrej që po është shumë i kujdesshëm, po më rrin gati në agjendën, postimet, e ai është djali i Lulit? Po, djali i Lulit. E ka emrin? Erti, është student i vitit të parë për teknologji informative. E kom, kom vrej që është shumë i ngarkum me çka po ndodh me rezultatin edhe këtë. Gjallë të pashim shumë dhe i dëshirojmë shumë suksese. Fitrete, ishte kënaqësi që të thamë. Faleminderit. Kisha dëshirë ata dëgjojmë prej gojës së një profesoreshe kushtimisht pak nga pak nga të gjitha në një moment kur veten tuaj po e vën në sprovë e ke vënë për shumë vite, po po vazhdon ta vësh në sprovë, po krejt në të mirën e vendit. Faleminderit, ishte kënaqësi. Faleminderit, është kënaqësi gjithmonë të jem Të jemi bashkë në një emision. Faleminderit shumë. E udhëheqim në në të ardhmen bashkë një emision. Faleminderit. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë.